Mirëmëngjes, jemi rikthyer në program për të vazhduar me intervistat për ditën e sotme. Do të shkojmë në Gjermani sepse do të flasim për një temë që është shumë interes për shqiptarët, kam përshtypjen. Shifrat janë shumë të larta të shqiptarëve që zgjedhin për të punuar në Gjermani sidomos, dhe prandaj Gjermania është duke kërkuar punëtor, forcë punëtore nga të gjitha profesionet. Në lidhje Skype nga Gjermania ne do të kemi Bledar Milaçin, i cili është njohës i politikave të emigracionit dhe njëkohësisht bashkthemelues dhe sekretari përgjithshëm i lëvizjes diaspora për Shqipërinë e Lirë. Mirëmëngjes Bledi. Mirëmëngjes, përshëndetje. Të përshëndesim. Shumë mire pas këti bledo që mereshe me diasporën, për dashke me shtu diasporën. E dhja që do ma bërë shtë pyetje. Nuk ishtë përdoj e dot. Në vetë vete... Në bëjnë një kurs në ajë, se si ti bëjmë vetë gjilpërat, se me sa për shohëm, së pëngjelet infermierë dhe mjekë. Në vetë ajo që ne ngrenë, si shqetsim, pram diasporën, së për Shqipërinë e Lirë, gjithmonë fakti që shqiptarët nuk kanë alternativë, ose si thoni duhet thjeshtë të zgjedhin emigracionin, jo si mundësi për shohëm për një zhvillim profesional më të mirë, apo marrë një eksperiencë më të mirë, por shohin ato thjesht si mundësinë vetme dhe edhe ajo humbja e shpresës që diskutohet vazhdimisht nëpër media. Kështu që padyshim që gjam pak si kundërshti, në thënë të këshillosh në këtë drejtim, po nga ana tjetër dhe të ngresh shqetësimin e emigracionit në rritje në Shqipëri ose largimit të rinjve. Por si që përmënda, diskutimin Shqipëri gjithmonë rrotullohet rreth faktit që të rinjtë nuk po kanë më shpresë që ndrojnë. Jo, tani nuk po të bëj komente se e keq informuar. Shif lajmet ABC-s do kuptosh se mirë jemi. Në Gjermani është miratuar projekt ligji i ri i cili lehtëson procedurat për aplikimin për punësim në Gjermani apo jo. Nëse më parë ka qenë kusht gjua e huaj, tani nuk është më Bledi apo jo. Po, pikërisht, jo vetëm gjuha e huaj, por dhe në vetvete pas e një diplome, a them, bie poshtë, ajo ekziston për profesionet caktuara, por edhe në këtë drejtim hiqen barrierat burokratike për sa i përket një niveli të ardhur është caktuara, apo për shembull akreditimit të këtij profesioni apo diplome, a them, me ligjin e ri çdo lloj diplome e përfituar në vendet e treta, duke përfshirë edhe Ballkanin Perëndimor, mund të aplikojmë për vende pune. Dhe nëse më parë kemi pas një lloj kontrolli të prioritetit që është quajtur për vendet e Evropës apo dhe Ballkanin dhe akreditimin e asaj diplome të ngjashme me profesionet në Gjermani, ky akreditim bie poshtë për profesionet e kualifikuara dhe secili për shkakun dikush që mund të jetë jurist dhe e kishte kusht që studionte ose të punonte si jurist në Gjermani, atëherë mund të punojë edhe në profesione ngjashme që përfshin compliance apo profesione të ngjashme me diplomën e përfituar. Dhe ka një listë profesionesh të kërkuara ku mund të aplikohet, që ti kesh mundësi të kërkosh. Ose po ta bëj pyetje ndryshe, ka një listë profesionesh që janë që të japin shanse më të mëdha. Po, ligji aktual adreson kryesisht profesionet e nivelit mesëm, ato që zakonisht përfitohen nëpërmjet trajnimit profesional apo atij trivjeçari që njihet, nëse ne për shembull njohim shkollën teknik ose profesional në Shqipëri, në Gjermani njihet si trajnimi profesional trivjeçar, ku dikush studion dhe punon njëkohësisht për një kompanie, dhe kryesisht adresohen me ligjin e ri këto profesione, për shembull inxhinier elektrik, punët e dorës, profesorët e IT-së që nuk nënkuptojnë pas një diplome për shkakun e IT, të tjera profesione apo sektorin e shëndetësisë për shkakun ose sektorin e në sektorin e shëndetësisë pas ka shumë, kaj sa po shoh. Jo, sektorin e shëndetësisë jo vetëm që kërkojnë mjek dhe infermier, por kërkojnë specializuar. Specializuar, po. Për shembull, anestezistët është një specializim jashtëzakonisht i vështirë dhe shumë i rrallë. Po. Domthon jo të gjithë bëjnë anestezistin. Për shembull, një nga anestezistët që më shkon mendje tani është Gent Huti, që ne e kemi pas një herë në studio e kështu është padyshim, ndoshta nga më të mirët në Shqipëri dhe në rajon e kështu me radhë. Fal Zotit është duke nejt akoma në Shqipëri, po kërko dhe specializant të tjerë, jo në onkologji, jo në pediatrikë ishte, po. Pra gjithë infermierët dhe mjekët i cilët i kanë specializimet. Por këta
nuk është më e nevojshme që ta kenë gjuhën në nivelin X, mjafton që të kenë një orë të përgjithshme. Detyrimi i gjuhës bie poshtë, më thonë si lehtësim, por nga ana tjetër ofrohet dhe mundësia që, se për shkak ai profesion që ti përmende, anestezisi, apo ja quajmë profesionet kualifikuara këtu, edhe nëse domosdoshmërisht, jo domosdoshmërisht, duhet një diplomë universitare, prapë konsiderohet si profesion i kualifikuar dhe për këto profesione bie poshtë, vetëm gjuha, por ekziston mundësia që tashmë të udhtojnë nëse kanë për shkak një pohim ose një kontrat para prake nga pëndonësit të urtojnë dhe të bëjnë një kohë provë dhe i në 8 muaj në Gjermani dhe për gjatë kësaj kohë ato pastaj bëjnë ato procesin akreditimit të diplomës ose të certifikatës dëftesët që kanë marrë në Shqipëri dhe njëkohësisht njohin pak e sistemi shëndetësor në Gjermani. Në gjashëm për shumë kemi dhe profesionin e edukatores në kopsh ose qerde, më përpara nuk është imaginuar dhe i këtu. Po mirë, një edukator kopshë e sëqere ka nevojë ta di gjuhën. Po, nuk e pasur parasysh për shembull edhe emigracionin e lartë nga vende ndryshme, qoftë nga Shqipëria, qoftë edhe nga vende tjera, nuk për shembull bëjnë ndoshta jo më domosdoshmërisht detyra drejt për drejt me fëmijët, për shembull ndoshta me trajnimin e tyre ose me derisa ta përmirësojnë gjuhën. Se të veçanta, pikërisht, derisa të njohin dhe sistemin si funksionon, sepse sistemi në vetvete është përfshin shumë bariera po burokratike, po dhe më thon është profesion që lidhet drejt për drejt me komunën. Dhe kjo grafik në fakt po shikojmë edhe zanate. Po. Edhe zanate, jo vetëm profesione. Pa hidraulik, pa gomist, pa mekanik makinash, domethënë gjithë po i marrin. Po është shumë e vështirë të gjesh. Shitja ime me hidraulike, më pikon ajo mua çezma e kuzhinës, jo më dha kam 6 muaj që strëgohet. Unë fakt do të pyesja Bledarin, meqense është hequr, meqense është hequr kriteri i gjuhës, është vetëm kriteri i një kontrate. Momentin që ti firmos kontrata, ka një përveç besueshmërisë pa diskutim, afat kohor që ti mund të mbledhësh të gjithë plaçkat e tua, le të themi për të nisur drejt Gjermanisë kur e fiton këtë kontratë punë. Po, kontratat nuk i gjen vet, kam përshtypjen se janë njerëz që futen ndërmjetës për kontratë. Pikërisht pra, sepse ka zyra, se gjatë kësaj periudhe ne kemi parë, përveç se është rritur numri i njerëzve që kanë hapur qendra kursesh në Shqipëri, gjermanishtja ka qenë në nivel parësor. Ka pasur rritje të numrit të personave, sidomos infermierë që kanë shkuar për të bërë kurse. Ka njerëz që kanë hapur një zyrë. Një vëzhgim i thjeshtë në Tiranë dhe Prishtinë mund vëre se sa njerëz aplikojnë për vizë. Pikërisht. Sepse në këtë rast duhet të aplikosh për vizë, do të shkosh marrësh vizë në punë. Ka rradhë. Në ndërsa në Prishtinë bëhet nami, ëh, domethënë është si tubim. Me anë të ligjit, Enkel bie, më thon bie poshtë e detyrimit direkt të pasjes një vize pune, më shumë ekziston mundësia edhe me ato 3 muajore të kontratës. Të lidhet biseda për shkak me pundonsin, kontrata, madje ekziston mundësia edhe një partneriteti për shkak midis pundonsin dhe potmarrësit. Edhe me anë të atij partneriteti që mund të jetë një lloj dokumenti i nënshkruar, pastaj paraqitet dokumenti pranë në zyrës konsulore ose ambasadave dhe ndërkoj që vetë punë marësi mund të uhtoj drejt Gjermanisë dhe pastaj pretë që dhe t'i vi miratimi për shumë nga zyra e po më apoj dhe pak edhe një gjithë tjetër. Një njeri që ka mbaruar universitetin Shqipëri dhe është dhe specializant, për shumë folim për mjekësim, për më klasim dhe për inxinjerin. Me gjithë të loj letësirash, që ti sa po në the, diplomën e konverton atje apo merret e mirëqen diploma shqiptare? Jo, pa tjetër, vetëm se nëse më përpara për post diplomës ka pas dhe barriera tjera si që është eksperienca në punë, apo dhe elementet ndryshme në bazë profesionit për akreditimin e këtij ska diplome, edhe këto elemente lehtësohen, edhe nuk është kush për shembull rëndësi ka që ajo diplomë të jetë akredituar dhe në Gjermani. Por profesionale. Do të ta bëj pak më konkrete Bledar, në fakt, nëse si unë personalisht e interesuar për një kontratë pune në Gjermani, mund të më thuash pak të lutem hapat që në kryet e rësi duhet të ndjekë, çfarë duhet të bëj? Sa po të mbaroj emisionin, çfarë duhet? Pra duhet të shkojmë tek ndonjë agjenci. Po, duhet të hyjmë në internet, duhet të kërkoj diku, ka një website. Do të thënë metaforë kjo e gjitha blet se për vetëm gazetari nuk kërkon njerëz. Mund punojmë hidraulik. Jo, le të vinë ata këtu ti mësojmë ne si bëhet. Edhe në atë fush kam një njerëz që kanë pasur, domethënë kanë pasur kërkesa për montazhier, për kameraman, për fusha ndryshme, kështu që ata hapën nga shumë tani, domethënë na ikën çunat.
është pyetën e vetë, zakonisht qase duhet të jetë gjithmonë proaktive e punëmarrësit, për shembull ekzistojnë platforma ndryshme online ku mund të kërkosh punë. Okay. Për çmang, themi këto ndërmjetësit që marrin tarifa caktuara ose komisione. Zakonisht ekzistojnë platformat si Indeed, Stepstone, Monster, janë disa platforma online vetëm për kërkimin e punës apo si bursa pune. Ti vetë ke një zyrë që merret me këtë apo ke drejtim tjetër? Jo, jo. Punoj si konsulent politik, normalisht nuk është se këshilloj drejt për drejt në terren persona, thjesht jam ndjenjit ligjit edhe ti thjesht del televizor dhe na merr njerëzit, e kupton. Bleli, në momentin që firmoset një kontrat, i bën gjitha këto procedura, ose ka shumë shqiptarë që kanë familjarë atje dhe me anë të miqve, zëm, sigurojnë një kontrat pune. Cilat janë procedurat e mëtejshme? Pasi siguron kontratën e punës, ku duhet drejtohesh? Duhet bësh një aplikim online për të marrë një ratimin? Duhet shkosh në ambasadë, ndoshta në Shqipëri, në ambasadë gjermane? Ça duhet bësh? Tani dhe vetë për, më thënë, për anën administrativë ose burokratike, e pritet për të parë se sa do të përshpejtohet procesi pranë ambasadave. Ne dimë për shkak të ato periudhat pritse ose siç e përmendi Enkeli, radhat e gjata pranë ambasadave. Nëse më përpara është pritur ndoshta një vit për dikë që ka pasur një kontratë pune që t'i vi radha te ambasada për takimin, besoj dhe shpresoj ndoshta në këtë kontekst që edhe këto afate do të lehtësohen ose do të përmirësohen. Normalisht nëse ka dikush një kontratë punë ose një pohim nga punëdhënësi, siç e përmenda me ligjin aktual, mundet edhe të shkojë drejt gjimanisë të nënshkruajë një kontratë partneriteti apo dhe një kontratë provë dhe besoj që nuk do të jetë kusht edhe aplikimi drejt për drejt në ambasadë, por ndoshta edhe direkt në zyrën e tuajve pranë komunës për kace dhe pastaj zyra e tuajve lipse që ta përshpejtoj atë aplikimin ose procesin për marrjen e lejes qëndrimi për arsye pune. Po mirë, megjithatë po marr leje qëndrimi e detyruar të kthehesh këtu të marrësh vizën në punës në ambasadë, sepse është procedurë e Bashkimit Evropian kjo. Nuk këtë nuk e shmang dot. Siç e përmenda, pritet të shikohen se sa patjetër, po edhe se si do të jenë afatet midis ambasadave, se për shembull dhe në eksperiencën më parshme, aprovimi fillestar e jep zyra e tuajve në komunën përkatëse. Dhe ajo e komunikon ambasadës që filan person. Në e di si funksionon Gjermania. Unë kam përshtypjen në eksperiencën italiane, dhe më dhe që kjo gjë që sa po thatë bëhet në Itali, që ti shkon, gjen një kontratë pune, nuk e nevojë të shkosh në ambasadë, presësh me njerë vizën e punës, pastaj policia të jep një dokument të cilin quhet nulla osta, është një lloj, ti mund të qëndrosh një vit me këtë lloj, qofse mund të quhet leje qëndrimi dhe të ketë drejt punosh, por dosja jote ka shkuar në ambasadë në Tiranë. Dhe pastaj ambasada të thret dhe ti merr vizën e punës. Momentin që merr vizën e punës, rishfaqesh në polici dhe ata të japin lejen e qëndrimit. Po, atje është zyra e tuajve që quhet në Gjermani, dhe po zyra e tuajve, në thënë paktën për Gjermaninë, e di se kam punuar vetë në komunë, në thënë, dhe edhe kam mbuluar këtë sektor, në thënë, në Gjermani gjithmonë zyra e tuajve e jep aprovimin për marrë një lejë qëndrimi për arsye pune, dhe më pas zyra e tuajve e komunikon ambasadës, që filan person një është aprovu kërkesa, unë shumë kam rasë konkret një personi që madje ka pas një kontratë pune të një punëdhënës. Më parë, për shembull, do të filloja atë punë ku kishe kontratën. Por ndryshe quhesh ilegal. Edhe njoh rastin e një personi që ka udhëtuar, po për arsye se nuk e kishte mësuar gjuhën deri kur e mori atë lejë qëndrimin ose vizën 3 mujore, ai punoi, pagoi taksa, po një profesion që nuk e kishte në vizë. Dhe në momentin që shkoi te zyra e punës, ato pohimi fillestar ishte ok, je ilegal, po thëmë, po fakti që ka paguar taksa, dhe në diskutime si për qoftë edhe me zyrën e tatimeve, ju dha leje qëndrimi, gjithmonë këtu vlen të përmendet për shumë ka një dalin të ma me gjithë zonave rurale dhe urbane. Në zona rurale ka një nevojt madhe dhe ndo njëherë ato, po themi, shkelin pak dhe syrin. E, kutor, janë më tolerant. Bledi, po në rastet kur një emigrant e zëm nga Shqipëria ka thyrer lejen 3 mujorin e qëndrimit dhe më pas, në muajnë e 6 të qëndrimit e zëm, kërkon që të bëj një kontrat. Nëse drejtohet në tek zyrat e tuajve, apo ku diun, në institucionet përkatëse në Gjermani, ekziston mundësia që ky personi të ndalohet për shkelje të rregullave?
Nu se ka shkile tregua, zakonisht gjermanët janë rigorosë në këtë aspekt, në thënë detyrohet që personi të rikthehet, a kjo është edhe ligj evropian, në thënë të rikthehet në vendin e origjinës, në më pas një periudhe pritje për 3 muajsh, mund të ndjeki rrugën e përmendur, në thënë që të aplikoj, apo dhe të shkoj për shumë dhe të bisedoj me punonësin. Jeta Blet, falenderojmë shumë për këtë ndëryrë, për këtë shpjegim, domethënë me këtë lloj lehtësimi, me siguri ke shkaktuar kërshëri të madhe në publik. Unë mund të thëj vetëm kaq, mos shkoni në Gjermani, është kohë e keqe, dielli nuk del, bën ftohtë, gjithë urrejnë Bayernin siç urrejnë Itali Juventusin, pra nuk ja vlen me shku në Gjermani. Domethënë kjo është mund t'i aprovoj të gjitha pojimet dhe Enkelit, sepse unë tash domethënë aktualisht ndodhem në Shqipëri dhe ka mbrëmje të shpjegim për diellin. Do ketë diell, domethënë do gjend. Jo sot, se sot do ketë shi, po ke shpresë nesër. Pra në një farë mënyrë në Gjermani nuk shtyhet. Nuk shtyhet, ëh. Dhe këta kanë dhe gjë, këta gjermanë defekt shumë të madh. Këta punojnë. Po, kjo është e vërtetë. Ne kanë problem shumë të madh. Po. Sfida më e madhe e shqiptarëve të ardhur në Gjermani është vetmia, siç e përmenda, pjesa më e madhe shkojnë në vende rurale dhe kanë një krizë identitetin vetvete sepse vijnë nga një jetë shumë sociale në Shqipëri dhe përfundojnë në zona rurale, ëh, po themi të panjohura, kështu që edhe kjo vetmia është sfidë vetvete, kështu që elementi që nuk është domosdoshmë vetëm rrogën, njeriu dhe duhet të jetojë. Këtë vetminë e pranon vetëm ata që jetojnë me vjerrën. Atëherë, faleminderit shumë Bledi, të uroj gjithnjë shumë faleminderit. Ne pas pak do lidhemi me kaninën e Vlorës me DJ-in, me Taulantin. DJ Landin. DJ Landin.